Ndëruar kryetaret, ndëruar kolegë, Farudin Arapi ishte buri pas Humnerës. Burin e Humnerës e keni në oborin e Partisë Demokratike. Të kalur ose jo, ky është interesi juaj, është problemi juaj, është problemi im. Por e keni në oborin e Partisë Demokratike, as i kundi tjetër. Faktum doja që ti përmbahesh arendit ditës, po diskutojmë për aktin normativ mbi ndryshimin e buxhetit e këtij viti, pra vitit 2021. Natyrisht që në një ditë kur 18.3 miliard lek të ardhura më shumë në buxhetin e shtetit vinë në parlamentin e Shqipërisë për të rishpërndar, pra për të dërguar në sektor kyç të ekonomistë dhe tek qytetarët, është një ditë e mirë. 18.3 miliard lek që arktohen paritur asë edhe një qindark, një taks, madje në kushtet ku gjatë gjithë këti viti, lehtësirat fiskale kanë qenë prezente, qoftë në normë, duke u zëruar një pjesë madhe e tyre, qoftë edhe në procedurë, edhe në afate të shlyrjes tyre. Të gjitha këto para, së bashku me para tjera që vinë nga rialokimet, dhe në fund fare edhe me përdorimin e fondit rezervë apo të kontingjencës Këshillit të Ministrave, shpërndahen në mënyrë të tillë. 3.5 miliard lek shkojnë për pensionistët dhe natyrisht për shpërblimin e tyre të fundit të vitit. 0.4 miliard lek shkojnë për ndihmën ekonomike dhe për aftësinë ndryshe për gjitha familjet që përfitojnë nga këto programe sociale si shpërblim në fundin e vitit. 1 miliard lek të tjera shkojnë për pensionistët që nuk kanë patur mundësi gjatë vitit që shkoi të vinë në Shqipëri të tërheqin pensionet e tyre. Dhe 0.3 miliard lek shkojnë për pagesën, ardhur si detyrim nga vendimet e gjykatave për indeksimin e pagesës së aftësisë ndryshe. Të gjitha bashkojnë diku tek 5 miliard lek ose 50 milion dollar me shpërndarjet me njëherëshme brenda 20 ditëve për gjithë këto kategori që janë kategoritë sociale më nevojë që ka Republika e Shqipërisë. 4.4 miliard lek të tjera shkojnë për ujësjellës të rinj në gjithë vendin. 3 miliard lek të tjera shkojnë për rrugë, në vepra madhore, në verien jug të vendit. 1.4 miliard lek shkojnë për mirëmbajtjen rrugore, të detyrueshme në kushtet atmosferike të ndryshueshme dhe natyrisht bllokuese në një pjesë të kohës. 2.6 miliard lek shkojnë për fondin shqiptar të zhvillimit për të vazhduar urbanizimin në gjithë territorin e vendit. 0.6 miliard lek të tjera shkojnë për aksin e qafë ploqës. 0.5 miliard lek tjera shkojnë për bypassin e Vlorës. Në total, 9.9 miliard lek ose gati 100 milion dolar që shkojnë për infrastrukturën. Në shërbim të njerës, levizjes tyre dhe furnizimit me ujtë pishë. 0.8 miliard lek do të vazhdojnë të paguajnë emergjencën që kemi në shëndetësi, ardhur prej Covidit. 0.5 miliard lek të tjera do të paguajnë test dhe shtes për qytetarët, një rezervë madhe, zonja ministra, që pa diskutim duhet të adresohen tek qytetarët nevoj, e jo tek ata qytetarë që refuzojnë një mënyrë, apo një arsye, pas një arsye, vaksinën, njetin shpëtues dhe falas të çdo qytetari në këtë vend. 7 miliard lek është rindërtimi, dhe 0.3 miliard lek të tjera shkojnë për qirat e familjeve dëmtuara nga tërmeti. E fundit, 0.6 miliard lek shkojnë mbështetje për skemat kontare të bujqësisë. Ajë të domosdoshme për gjithë fermerët që kanë aplikuar dhe që natyrisht janë nevojë për shkak të gjithë zinxhirit të furnizimit problematik tani që vjen nga rritja e çmimeve. Natyrisht kjo është një ran. Ana tjetër është ajo që për cilën unë fola në mënyrë më të qartë mundshme edhe kur u diskutua buxheti i vitit 2022. Efektiviteti i parave dhe ekonominë përtej buxhetit. Cilat janë shqetësimet? I pari mbi të gjitha apo të parat janë çmimet. Përtej inflacionit që ka kaluar targetin për 3%. Natyrisht në treg ka një abuzim të llaktashëm me çmimet. Në kurisë qytetarëve dhe në kurisë të këtyre njerëzve, të cilëve ne sot
me bujari nga kuvendi, po ju kthem pas investimin e tyre, taksat e tyre. Kategorive më në nevoj, abuzimi që i pëndodhë sot në treg me qmime, dhe qanërisht me qmime të produkteve bujësore e elektorale, ka një efekt të dyanësh. E para mbi gjitha bimbi konsumatorin, këtu në qytet dhe kudo. E dyta që është po kaqë rëndësishme ka taposur tregun dhe po lë stok produktet e bujqve ta. Stok. Sot në mëgjes bëra një verifikim jo shumë larkë për e këtej 600 metra në tutje. Dhe naturisht, patatja që sot në divjak shqitet me 20 lek, këtu ma tan është me 80 lek. Qepa që sot në divjak shqitet me 20 lek, këtu ma tan është me 90 lek. Brokoli që në divjak sot shqitet me 150 lek, aty ma tan është me 200 lek. Lule lakra që në divjak sot është me 150 lek, këtu ma tan shqitet me 200 lek. Lakra salat që në divjak sot shqitet me 25 lek, aty ma tan është 55 lek. Presh, që në divjak shqitet me 25 lek, aty ma tan është me 50 lek. Lakër e kuqe ose e bardhë, që në divjak shqitet me 17 lek, aty ma tan është 36 lek. Trangulli, që në divjak e në lushnje sot shqitet me 120 lek, aty ma tan është me 220 lek. Domatja, që sot në divjak ishte me 65 lek, aty ma tan është me 150 lek. Pomodorini, që sot në divjak prodho dhe shqitet me 200 lek, atje ma tan është me 400 lek. Karota, që sot në divjak është me 20 lek, atje ma tan është me 80 lek. Mandarina, sot në divjak shqitet me 20 lek, atje ma tan është me 85 lek. Speci, që sot në divjak shqitet me 80 lek, atje ma tan ishte me 1400, pra 120 lek dhe 150 lek. Ky është abuzim për te inflacionit. Ky është abuzimi që po gryhen në mënyrë të tmerrshme, jo vetëm xhepat e qytetarëve, shtresave më vulnerabël shoqërisë, pensionistëve, po që po i sjell një dëm kolosal edhe bujqve tanë. Është një problem shumë i madh me cilin duhet merren organet fiskale. Me cilin duhet merret Ministria e Financave, Ministria e Bujqësisë dhe natyrisht tatimet për të kontrolluar dhe për të goditur për herë të parë abuzimin në tregje. Fillojeni nga ai që është thelbi i problemit. Tregu agroushqimor i Tiranës, një monopol i pastër abuziv, i gjetur abuziv nga të gjitha institucionet e këtij vendi, përfshi tatimet, përfshi dhe autoritetin e konkurrencës, në regjimin e një gjobe, e cila nuk lejohet zbatohet. Pse? Sepse ai pronari atje e ka aftësinë të sulmoj këdo dhe të mbyll gojën gjithkujt. Ky është problemi i parë. Problemi i dytë është realizimi i investimeve publike. Në momentin që ne edhe këtu bëjmë realokime, shtojmë para në investimet publike, të kemi një normë realizimit të investimeve publike, deri në fund të nëntorit, vetëm 53% tregon ineficiencë në funksionimin e agjencive që duhet përdorim parat publike. Të bësh një sakrificë enorme, të grumbullosh para nga qytetarët të Republikës së Shqipërisë, tatime dhe taksa në mënyrë të lishme, dhe mos arish do të përdorësh parat që kenë buxhetin e shtetit, natyrisht që dëshmon edhe pafësi, po dëshmon edhe ineficiencë të gjithë administratës që merret pikërisht me këtë gjë. Kjo duhet ndryshoj. Parat janë buxhetin e shtetit për t'u shpërndar tek njerëzit dhe për t'u shkuar qytetarëve, qoftë si investime publike, qoftë edhe si shërbime për secilin prej tyre. E treta që kam, bujësia nga ky buxhet merr 600 milion lek shtesë. Shumë mirë, ishin domosdoshme edhe për të mbuluar pagesat për gjithë fitusit. E skemave mbështetëse gjatë këtij viti. Por në krahun tjetër, shtesë janë vetëm 340 milion, se 260 të tjera janë realokime të brendshme. Unë mendoj që bujësia ka akoma më tepër nevojë për para publike. Jemi ne si kuvend që duhet ta vendosim. Në qoftë se gjithë sektorët e tjerë marrin me miliarda, bujësia po merr me miliona. Edhe pse atje është gati gjysma e fuqisë punëtore të këtij vendi. Bujësia është tani dhe do të jetë edhe nga janari e tutje në agresionin e çmimeve të inputeve bujësore. Secili nga produktet nga një janari po shkon mbi 100 lek për kilogram. 100 lek, 120, 130 lek për kilogram. Natyrisht
që konjunktura ndërkombëtare do reflektohet edhe këtu. As nuk diskutohet kjo. Por në krahun tjetër, është shumë e rëndësishme që abuzimi i monopolit, i kartelit, që ndodhet në tregun e inputeve bujqësore, filloi të adresohet më në fund. Për ta mbyllur, në referencë të gjitha çfarë dëgjova këtu, do doja të thoja, e keni vënë re sa e lehtë është të akuzosh, ndalosh, të hetosh, të arrestosh, të gjykosh në të majtë? Natyrisht, e keni vënë re. Është krenari sot në këtë sallë të flasësh për këtë temë. Po e keni parë se si kthehet në luftë, mbarova. A e keni parë se si kthehet në luftë, të akuzosh, të ndalosh, të arrestosh, të hetosh, të gjykosh në djathtë? Kanë kaluar 31 vite. Bani mend në një të djathtë, të jetë arrestuar në këtë vend, të jetë hetuar në këtë vend, të jetë gjykuar në këtë vend? Nuk ka. Sepse nuk janë lejuar organet e drejtësisë asnjë ditë, asnjë orë, asnjë minutë të hetoj për ato që janë krimet përbitshëm. A e dini që sot nuk është hetuar e nuk është gjykuar armë? Nuk është hetuar e gjykuar Al Petroli? Nuk është hetuar e gjykuar privatizimi hidrocentraleve në Bistricën në Ulës? Nuk është hetuar e gjykuar kur kontrata e privatizimit të minerës Bulqizës? Nuk është hetuar e gjykuar kur zinxhiri i lejeve për vrimë minerare në gjithë veriun e vendit? Nuk është hetuar e gjykuar kur zinxhiri i lejeve për hidrocentralen në çdo rreke uji, madje edhe në çdo rreke pështyme? A e dini që sot nuk është hetuar e gjykuar bankës afera e asaj kontrate? Nuk është hetuar e gjykuar Strimoil? Nuk është hetuar e gjykuar koncensioni pullave fiskale, koncensioni i markimit, koncensioni i skanimit? Nuk është hetuar e gjykuar asnjë sekond afera me reklamat e qeverisë për Ministrisë Mbrojtjes? Nuk është hetuar e gjykuar trafiku i armëve bërë nga Ministria e Mbrojtjes? Nuk është hetuar e gjykuar përgjimi i çdo kujt me aparaturën nga Ministria e Mbrojtjes? Nuk është hetuar e gjykuar asgjë. Nuk janë hetuar e gjykuar katër vrasin mes bulevardit. Nuk është hetuar e gjykuar drejt e deri në fund, drejt e deri në fund Gërdeci. Po si ka mundësi që në këtë vend nuk hetohet kurrë dhe kthehet në luftë tentativa e çdo prokurori dhe gjykatësi për të hetuar qoftë edhe njërin prej këtyre afërave? Kjo vlen për reflektim. Drejtësia e munguar, natyrisht që është problemi madh. Unë dhe kolegët e mi, për të gjitha këto, depozituam në 8 vite mbi 220 kallëzime në prokurori. Zero u morën parasysh. Faleminderit.